Jakur që s'kimi një heqë. Shqim mas gëjtanave, se që kjo dragani një koni mali dzi. Tonë, në notarim që kjezit, e një policia sërbe, ma ka ma borë një 4 djerë. Me gjithë se këtu jenë konë edhe 11 mashe qërë, jenë konë në familjartë. Ju është, që këtë dragani, ta duhet mi prej ju është shqiptarëve kryjtë. E, bashorti ta pëse, ta në kemi jo në të nërës, i vlazë. Tha e, tha, ta s'ka mo vlazë. Tha, ta është duhet mi prej shqiptarëve kryjtë, bashorti mi prej gjelqë. Dhe i morën këtë mashtin, me emin i tjere. Po ndër to, dhe më thonë emin i edhe mundit, nuk ka egzistu aty në listë që ka shkruaj. Dhe i pidojmë në adhe një mashtin, po dhe shanë nuk ka mose krejtë, se unë e pata edhe mundin për mrakë, ha po hinë policia, e thash mundi që, të atë që pipështaj. Aj, dulë vrapë, edhe, thash po i morët këtë mashtit.